E valoi shko. E pat, shkoj Ramazoni. Edhe 24 dit e shkoj. Po thojnë, qysh hin edhe del. Shkoj, e pat Ramazoni. O, vishdi qysh hiqë bës po malen, shumë i letë si vjet. Ani ku ma kanë qitë shishën e ujt. Se valoi, ljang piguje po më shkanë me tigra. Po m'hidhët mar edhe pianën me hongër që shtu komplet, viç kryt biber më si qit heq. E më qigore, viç pët këshyri se jeri. Edhe pak minuta pët dhezi ka me t'pi. Amonit kuft më falë që ton ditën shko mujt me dhez puna Ramazanit, pët duhet me t'lon në lërgaz që shtu. Hiq me s'peni, hiq s'peni si vjetë. Zdi ha e shala vi qem të një heq. Ho, oh, e shala. Do lulia të bunari, tu lulia i non, të bunaria. Do lulia të bunari, tu lulia i non, të bunaria. Asa fëtë kish marmali, o, bëll, oj, Sofi, bëll, se më tranut, më hangt. Qapat bëjmë, re, qapat bëjmë, të kënu nuk thet, lëmjau në qfar gruje këm, që është hekërot, për bëll, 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 bëll. Asë një zomë, shile gojen, shile marë gojen a herë urt. Gojmë shile marë këvesh për kënaj? Këvesh për kënaj, asë me kënu më së kënëm, shile gojen të rusë shërap. Shërap? Shërë. Byrek, byrek... Haj ma kojti, ne unën kukë. Kater sëpa bojnë dy pore, aman sa mëra. Byrek, byrek... Ti shko me mesh, bele, kukë. Aman sa mëra. Kater sëpa bojnë dy pore, aman sa mëra. Oj, Sofi, bre! E së është a kiti, zotin, o zëptute? Më shbertit, më shka dreqi ki! Qa pëm lenë mëre të kënu jem s'ka ki? Qush mëre të kënu pa jenë veti, trus, trus, pëshele gojen! Kje dhe nëmë qësë me me pëshele gojen se me hunës moj marë frymë se mjekëm ka thonë? Po, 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 ki... Po ti merë frymë me gojë vitë shuj, pëshele gojen! Pëshele, pëshele, shuj bre? Pëshele, pëshele... Kalma cigaren, poja qat kalzaj. Kalma cigaren, poja qat kalzaj. Me tordha tu guhen ta shkurtaj. Klap, klap, klap! Qa ki e i tran? Qysh bërë qa ki? Qa ki e i tran? Qa kam? Sofi, qysh bërë qa kam? Shkoni kënën këtë kongë. Me uj, me burek, me cigare për di se jam e Ramazan, oj, Sofi! E ti pse nuk për gjerën? Unë ma gjerua, po ti? Kush me fshi, kush me lo, kush për ta bo si fyrin, kush për ta bo iftarin, kush ta më puna edhe unë ma gjerua, mu bo lufta dytë pëtërore mu mu sa katue me zbeti. Kjo, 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 kjo. Ullë, ullë! Do t'i dëbrapt, ha? Qa për t'kruat atë? Oj, Sofi! Po më kruhet kryt për me dhez një cigare me bot të lëksajde. Qe, qe, qe. Poha. Pas pat kruhet për cigare për hin lojë që një ofë si e lo. Pas që një ofë si e lo. Koko, bre. Hitë sa të shku, bashët, hitë për hitë. E nga na dreqit për ditë zotit që ka njëtë si Ferrari, bashët sa të hitë. Shafi. Fel, bre. Shafi, bre, ure. Valoj një 10 euro që shte e murit. Më shumë shte më qu e më t'i bo tima që t'ash. Pa më su qëmre kalëzëm edhe ullim për një tima e fel. Sa ashtu ora? Një o një zetë.
Oi, Sofie, muçu, a desha kalzej. Qam kalzej, bre, pas ki nevoj, kalzej me dhe për... Osa lin, gëm, gëm, gëm. Oh, bre, falj. Ti nuk i mëre nevoj me këqyrë orën, se veç që në tu është ma shumë me këqyrë orën. Ti rëqeje, se so ma shumë e fol, trupi hargjën energji, lëllë është në tu është, edhe... Funi funit mësë mëshë mëre nuk e morë se zoti ka thonë, nuk mënësh mësë agjërë se ti ke bolë të vjetë, s'munësh. Ku është s'munët? Te. 1956 e kom ninu edhe pasi fyrë. Edhe mbas ju kryë Ramazoni edhe 3 mujë ditë e kom për cilë Ramazoni dhe në aeroport. Dhe në aeroport. Për cilën aeroport, unë sa një minën që në sa? 56. Ku patën 56 në aeroport? Kënë pas aeroport ma lëshgonit, kënë pas kënë. Dëmesh? Dëmesh edhe një shanica në të linë. Oh, që apo më dhe i me sektor Amazoni, këtë e budalit. Po ju zonë të shka. Oj, ljop. Kë halo është herët që kur t'hinë në ditën e 20, ditën e 20, është që është kalëzë Barceleta. O, kalëzë për këtë në herë që s'ka se kretë, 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 hupë. Mësë u bamëre, ljop, mësë u baljop, se më tranove, oj, qura. Qakimëre, qakimëre, mëre, mëre, zoti divrofë, që i kërë shumë lemë kënoa, pu, zoti divrofë. Ku, ha? Zoti divrofë. Zoti divrofë. Ha? Hajde që i ka lemë. Që që kemi? Hajde. Dëni shoqe. Ole, ole. Dëni shoqe në Ramazana. Ole bre, ole bre, ole çakolidhjesh. Çakolidhjesh shoqja në Ramazoni. Këç si nona jote. Ani bëll seksi pse? Po seksi u mirë. Me shkute shoqet të kalzajon e ty. Hade. Ojnon, inshallah e prishte që shtë s'pëdorohet. Qëfar të prishti se nga të ranaj? Qika e me prishën, e? Po, vëllate e me prishën. Pa qika e më në që të vjetë i bona kur Ramazonin se këm prishë. Mu po më thu me prishë, e? Ani prishë e këmë... Pësa jote për thët me prishën Ramazonin, e? Po, unë për thët. Pësa dhe jote, e? E, janë, janë nuk thave që kësoj. A i një më në vjetë, e një të bukës, mëre. Më shka të rutë, më shka të rutë me prishë Ramazon. Hup një të rrishë! Ma, ma së të ranu, baba. Hup një të rrishë! E prishë se ke thonë drejë! Hup! Hup, mëre, shka një... Hup një! Ha, shka një pene na i gotë ujë se u kalë të eshte, jelë ju. Që vjetë se kom një hitë se i letë. Paj!